Na Filimet Activity, futbolisti i Renovës i Zaire Mini pranoi ftesën e klubit të futbollit Kuksit në ligën shqiptare dhe tani më plot një vjet ai është pjesë e formacionit më të mirë të këtij klubi. Në studion tonë pikërisht është futbolisti i Zaire Mini. Izo, mirëserdhet në studion e televizionit Art. Mirëserdhet gjeta dhe ju përgëzoj për studion dhe emisionin që keni bërë. Izo, pas plot një viti në ekipin e Kuksit, cilët janë të arriturat që i mund t'i veçani? Po, është e vërtet se kam gati një vit që jam pjesë e Kuksit, dhe me thënë kam edhe 6 muaj tjerë, dhe me thënë në vitin e parë jam ndjehemi lumtur ose i knaqër që zgjodha Kuksin e Shqipërisë, sepse arrita të shënoj edhe plot 11 gola dhe arrita të fitonim edhe kupën e Republikës Shqipërisë, po ashtu edhe Superkupën dhe do me thënë për mua logaritet si një viti sukseshëm në ekipin e Kuksit. Si jeni pritur si një futbolist, si një shqiptar nga Maqedonia në ekipin e Kuksit? Mikpritja ka qenë shumë e ngrohtë nga ana e normale e klubit, e drejtuesve, presidentit dhe normalisht edhe lojtarëve që bashkëlojtarëve që arrita ti takoi unë që ishin pjesë e Kuksit atje, domethënë më kam pritur në një ambient shumë i ngrohtë, shumë i mirë dhe domethënë kam pasur respekt shumë për atë nga ata. Klubi në pjesën vjeçtore të kampionatit 2016-2017 është kampion vjeçtor. Cilat janë ambicjet e klubit? Ambicjet e klubit, domethënë prej fillimit kampionat, sa ka startu, dhe me thonë kampionati, presidenti nga bo me dhije neve objektiva që kemi, dhe me thonë, objektivi Kuksit është titulli kampion dhe fitimi i kupës Republikës Maqedonisë dhe kjo është ambicia klubit. Duke pasur parasysh formën e mirë tuajn që keni dëshmuar në klubin e futbolit Kuksi, a keni pasur ndonjë ftesë nga seleksionuesi i Maqedonisë Igor Angelovski, duke marrë parasysh se reprezentacioni i Maqedonisë këtë vit nuk ka pasur edhe aq rezultate të kënaqshme? Normalisht un kam pasur formë shumë të mirë dhe domethënë e keni kuptuar, e keni parë të gjithë dhe unë nuk kam pasur asnjë ftesë nga seleksionuesi Maqedonisë, pavarësisht formës dobët që kanë pasur ata, unë nuk kam pasur ndonjë ftesë. Edhe kur isha këtu te Renova, domethënë unë isha golashënuesi i kampionatit, edhe nuk e mora dot edhe një ftesë. Dhe keni shpresë që mund të ftoj? Them të drejtën, nuk kam asnjë shpresë pasi të bëhesh golashënuesi i kampionatit dhe mos të marrësh asnjë ftesë. Kjo është absurde dhe të them të drejtë, nuk kam asnjë shpresë më, ose do të kem ndonjë ditë një ftesë. Atëherë, ku mund ta shohim i Zaire Minin në vitin 2017? I Zaire Minin ka edhe 6 muaj kontratë, do me thonë, ku dhe respektoj kontratën me Kuksin dhe pas taj t'ja lejmë kohës. Dhe është zoti të kem ndonjë formë të mirë, si shkam tani edhe ishalla do zoti edhe diku jashtë Shqipërisë. Me që jemi në fund vit, atëherë a keni ndonjë porosi për shokotuj futbolist, për ekipet e sportit, ekipet e futbolit, kombëtare, të kështu me radhë? Pas jemi në fund vit, normal, gjithë janë në pushime dhe u dëshiroj pushime të këndshme dhe sa më tjenë të festojnë sa më shumë dhe kjo është e gjitha. Izo, ju falenderoj që ishit pjesë e televizionit Art në emisionin Sport Plus. Falenderit edhe juve për ftesën.